Uji është burimi i jetës. Na shton që nga fëmijëria se duhet të pim sa më shumë ujë për të qenë të shëndetshëm, për të pastruar trupin, për të pasur lëkurë më të bukur dhe për të funksionuar më mirë çdo organ. Por ajo që shumë pak njerëz e dinë është se edhe diçka kaq e thjeshtë dhe e dobishme si uji, nëse përdoret gabim, mund të kthehet në një rrezik serioz për shëndetin, sidomos për veshka. Në këtë pjesë të parë do të zbulojmë një të vërtetë që shpesh injorohet. Pirja e tepërt ose e gabuar e ujit mund të dëmtojë organizmin dhe të mbingarkojë veshka. Do të shpjegojmë si funksionon trupi, pse uji është i rëndësishëm dhe kur ai fillon të bëhet problem. Roli i ujit në trupin e njeriut. Trupi ynë përbëhet rreth 60-70% nga ujë. Çdo qelizë, çdo organ dhe çdo sistem ka nevojë për ujë që të funksionojë siç duhet. Uji ndihmon në transportimin e lëndëve ushqyese, rregullimin e temperaturës së trupit, eliminimin e toksinave, lubrifikimin e nyjeve, mbajtjen e funksioneve të trurit. Veshkat janë organet kryesore që merren me filtrimin e gjakut dhe largimin e mbetjeve përmes urinës. Ato përdorin ujin si mjet për të pastruar trupin, por pikërisht këtu lind problemi. Kur uji është shumë, veshkat detyrohen të punojnë më shumë se sa duhet. Miti, sa më shumë ujë, aq më mirë. Në rrjetet sociale dhe këshilla popullore shpesh dëgjon: pini 3 litra ujë në ditë, pini pa ndalur, ose sa më shumë ujë, aq më i pastër trupi. Por kjo nuk është plotësisht e vërtetë. Çdo trup është i ndryshëm. Nevoja për ujë varet nga mosha, aktiviteti fizik, klima, gjendja shëndetësore. Për disa njerëz, 2 litra ujë janë të mjaftueshme. Për të tjerë, mund të jenë më shumë ose më pak. Problemi fillon kur njerëzit detyrojnë veten të pinë ujë pa qenë të etur, vetëm sepse kanë dëgjuar se duhet. Çfarë ndodh kur pini shumë ujë? Kur konsumoni më shumë ujë se sa trupi ka nevojë, ndodh një fenomen i quajtur mbingarkesë me ujë. Kjo mund të çojë në një gjendje të rrezikshme ku balanca e elektroliteve në trup prishet. Një nga pasojat më të rrezikshme është ulja e nivelit të natriumit në gjak, hiponatremia. Kur natriumi bie shumë, qelizat fillojnë të fryhen. Kjo ndikon veçanërisht në tru dhe mund të shkaktojë dhimbje koke, marramendje, të përziera, konfuzion. Në raste ekstreme, koma. Si ndikohen veshkat? Veshkat janë si një filtr i fuqishëm që punon pa pushim, por ato kanë një limit. Normalisht veshkat mund të përpunojnë rreth 0,8 deri në 1 litër ujë në orë. Nëse pini më shumë se kaq në një kohë të shkurtër, veshkat nuk arrin ta përpunojnë ujin. Uji grumbullohet në trup. Rritet presioni mbi sistemin renal. Me kalimin e kohës, kjo mund të çojë në lodhje të veshkave, rënje të efikasitetit të filtrimit, probleme me balancën e mineraleve. Shenjat që po pini shumë ujë. Trupi ju jep sinjale kur diçka nuk shkon. Disa shenja që mund të tregojnë se po pini më shumë ujë se sa duhet janë: urinim shumë i shpesht, çdo 30-60 minuta. Urinë shumë e të idukshme gjatë gjithë kohës. Ndjesi fryrjeje. Dhimbje koke pa arsye. Ndjesi lodhjeje. Vështirësi për të përqendruar. Një tregues i mirë është ngjyra e urinës. E verdhë e lehtë, hidratimi i mirë. Transparente si ujë, mund të jetë tepritës. Kur rreziku rritet më shumë. Ka disa situata kur pirja e tepërt e ujit bëhet më e rrezikshme. 1. Gjatë stërvitjes intensive. Shumë njerëz pinë sasi të mëdha uji pa zëvendësuar elektrolite. 2. Gjatë dietave ekstreme detox. Disa dieta kërkojnë konsum të tepruar uji. 3. Nëse keni probleme me veshkat. Veshkat e dobëta nuk përballojnë dot ngarkesën. 4. Nëse pini ujë shumë shpejt. Konsumi i shpejt është më i rrezikshëm se ai i shpërndar gjatë ditës. E vërteta që pak e din. Ironikisht, shumë njerëz që mendojnë se po bëjnë diçka të mirë për shëndetin, në fakt po e dëmtojnë atë pa e kuptuar. Trupi ynë ka një mekanizëm perfekt, ndjenjën e etjes. Kur jeni të etur, pini. Kur nuk jeni, nuk ka nevojë të detyroni veten. Uji nuk duhet parë si sa më shumë aq më mirë, por si një element që duhet përdorur me balancë. Uji është jetik, por edhe ai ka kufit e tij. Veshkat janë organe të fuqishme, por jo të pafundme. Pirja e tepërt e ujit mund të çojë në pasoja serioze që shpesh injorohen. Sa ujë duhet të pini në ditë e vërteta pa mite. Shprehja pini 2 litra ujë në ditë është shumë e përhapur, por nuk është një rregull universal.
Sasia ideale e ujit ndryshon nga personi në person dhe varet nga disa faktorë. Pesha trupore, aktiviteti fizik, klima, temperatura dhe lagështia, ushqimi që konsumoni, gjendja shëndetësore. Një mënyrë më e saktë për ta llogaritur është rreth 30-35 LUI për çdo kilogram peshë trupore. Për shembull, një person 70 kg rreth 2,25 litra në ditë. Por kjo përfshin edhe ujin që merrni nga ushqimet, fruta, perime, supa, jo vetëm nga gotat e ujit. Rregulli më i thjeshtë, dëgjo trupin. Trupi juaj është më i zgjuar se sa çdo formulë. Ndjenja e etjes është një mekanizëm natyror që ju tregon kur keni nevojë për ujë. Problemi është se shumë njerëz e injorojnë etjen, ose pinë ujë edhe kur nuk janë të etur. Zgjidhja ideale: pini kur jeni të etur. Mos e detyroni veten të pini sasi të mëdha pa arsye. Gabimet më të zakonshme që dëmtojnë veshkat. 1. Pirja e shumë ujit brenda një kohe të shkurtër. Shumë njerëz pinë 1 litër ujë me një herë për ta kompensuar. Kjo është gabim. Pse është problem? Veshkat nuk arrin ta përpunojnë me një herë dhe krijohet mbingarkesë. Zgjidhja: pini ujë në mënyrë të shpërndar gjatë ditës. 2. Pirja e ujit pa elektrolite gjatë aktivitetit fizik. Gjatë djersitjes, trupi humbet kripra minerale, jo vetëm ujë. Nëse pini vetëm ujë, holloni natriumin në gjak. Rritni rrezikun e lodhjes dhe marramendjes. Zgjidhja: shtoni pak krip në ushqim. Konsumoni fruta si banane ose pije me elektrolite në raste intensive. 3. Besimi tek dietat detox. Shumë dieta premtojnë pastrim të trupit me shumë ujë. E vërteta, trupi ka sistemin e vet të detoksifikimit, veshkat dhe mëlçia. Pirja e tepërt e ujit nuk pastron më shumë, vetëm rrit rrezikun. 4. Pirja e ujit vetëm kur jeni shumë të etur. Edhe kjo është një skaj tjetër. Nëse prisni derisa të ndiheni shumë të etur, mund të jeni tashmë të dehidratuar. Zgjidhja: pini rregullisht gjatë ditës. Mos prisni deri në ekstrem. Si të pini ujë në mënyrë të zgjuar? Ja një strategji e thjeshtë dhe efektive. Filloni ditën me një gotë ujë. Pas gjumit, trupi ka nevojë për hidratim. Pini pak dhe shpesh. Jo shumë me një herë, por në intervale të vogla. Kontrolloni ngjyrën e urinës. E verdhë e hapur, perfekte. Shumë e errët, pini më shumë. Transparente, ndoshta po e teproni. Përshtateni sipas aktivitetit. Në ditë të nxehta, më shumë ujë. Në ditë të qeta, më pak. Roli i ushqimit në hidratim. Shumë njerëz harrojnë që një pjesë e madhe e ujit vjen nga ushqimi. Disa ushqime që ndihmojnë në hidratim janë sheqeri, kastell, portokalli, domatet, supat. Kjo do të thotë që nuk keni nevojë të pini gjithmonë shumë ujë nëse dieta juaj është e pasur me këto ushqime. Kur duhet të jeni veçanërisht të kujdesshëm? Disa persona duhet të kenë më shumë kujdes me konsumimin e ujit. Personat me probleme të veshkave. Ata me probleme të zemrës. Personat që marrin medikamente të caktuara. Të moshuarit. Në këto raste, edhe balanca e vogël mund të ketë ndikim të madh. Një e vërtet që ndryshon gjithçka. Shumë njerëz fokusohen vetëm tek sa ujë pinë, por harrojnë diçka më të rëndësishme. Cilësia dhe mënyra e konsumimit janë po aq të rëndësishme sa sasia. Nuk është garë. Nuk fiton ai që pi më shumë ujë. Fiton ai që e kupton trupin e tij. Uji është një aleat i fuqishëm për shëndetin, por vetëm kur përdoret me mençuri. Veshkat tuaja punojnë çdo ditë për të mbajtur trupin në balancë, dhe mënyra si pini ujë mund t'i ndihmojë ose t'i dëmtojë ato. Shenja që veshkat mund të jenë në rrezik. Veshkat nuk japin gjithmonë sinjale të forta në fillim. Problemet shpesh zhvillohen ngadalë dhe pa dhimbje të forta, por trupi gjithmonë flet nëse dini si ta dëgjoni. Ja disa shenja që nuk duhet t'i injoroni. 1. Urinim shumë i shpesht ose shumë i rrallë. Nëse vini re që shkoni në tualet shumë shpesh, pa pirë shumë ujë, ose përkundrazi shumë rrallë, mund të jetë sinjal që diçka nuk po funksionon siç duhet. 2. Ndryshime në ngjyrën e urinës. Shumë e errët mund të jeni të dehidratuar. Shumë transparente gjatë gjithë kohës mund të pini tepër ujë. Shkum ose turbullirë mund të tregojë problem me filtrimin. 3. Fryrje në trup, edema. Kur veshkat nuk arrin të balancojnë lëngjet, mund të shfaqet fryrje në duar,
Këmbë, fytyrë. 4. Lodhje e vazhdueshme. Veshkat kanë rol në balancën e mineraleve dhe prodhimin e hormoneve. Kur nuk funksionojnë mirë, energjia bie ndjeshëm. 5. Dhimbje në pjesën e poshtme të shpinës. Kjo mund të jetë një shenjë e problemeve me veshkat, sidomos nëse shoqërohet me simptoma të tjera. 6. Të përzjera dhe marramendje. Sidomos në rastet kur ka çrregullim të elektroliteve për shkak të konsumit të tepërt të ujit. Kur duhet të shkoni te mjeku, shumë njerëz presin derisa simptomat bëhen të rënda, por në rastin e veshkave, parandalimi është qelësi. Duhet të konsultoheni me mjekun nëse keni urinim të çrregullt për disa ditë, ndjeni lodhje të pazakontë, keni fryrje pa arsye, keni histori familjare me probleme të veshkave, po ndiqni dieta ekstreme ose konsum të lartë uji. Një analizë thjesht gjaku ose urine mund të jap shumë informacion për gjendjen tuaj. Gabimet e fshehta që shumica bëjnë çdo ditë. Këto janë disa zakone që duken të padëmshme, por me kalimin e kohës mund të krijojnë probleme. Pirja e ujit natën në sasi të mëdha. Kjo prish gjumin dhe detyron veshkat të punojnë më shumë gjatë natës. Injorimi i kripërave minerale. Shumë njerëz fokusohen vetëm tek uji dhe harrojnë balancën me natriumin, kaliumin dhe mineralet e tjera. Konsumimi i ujit shumë të ftohtë në mënyrë të menjëhershme, sidomos pas aktivitetit fizik, mund të krijojë stres për trupin. Pirja e ujit me detyrim. Shumë njerëz vendosin alarme për të pirë ujë, edhe kur nuk kanë nevojë. Si të mbroni veshkat në mënyrë natyrale. Ja disa këshilla praktike që mund t'i zbatoni çdo ditë. Mbani balancë, jo ekstrem. Mos pini as shumë pak, as shumë. Ushqehuni shëndetshëm. Një dietë e pasur me fruta dhe perime ndihmon në funksionimin e veshkave. Kufizoni kripën e tepërt. Shumë krip mund të rrisë presionin e gjakut dhe të dëmtojë veshkat. Lëvizni rregullisht. Aktiviteti fizik përmirëson qarkullimin dhe shëndetin e përgjithshëm. Bëni kontrolle periodike, sidomos nëse jeni mbi 40 vjeç ose keni faktor rreziku. Mesazhi kryesor që duhet të mbani mend. Uji nuk është armi, përkundrazi, është një nga aleatët më të mëdhenj të shëndetit. Por, çdo gjë e tepërt kthehet në problem, edhe uji. Sekreti nuk është të pini sa më shumë. Sekreti është të pini sa duhet, kur duhet dhe si duhet. Përfundimi i madh. Në këtë seri mësuat pse pirja e tepërt e ujit mund të jetë e rrezikshme, si ndikon në veshkat dhe në balancën e trupit. Sa ujë duhet të pini realisht? Cilat janë shenjat paralajmëruese? Si të krijoni zakone të shëndetshme? Shumë njerëz kalojnë gjithë jetën duke menduar se po bëjnë diçka të mirë për trupin, ndërkohë që pa e kuptuar po e dëmtojnë atë. Tani ju dini më shumë, dhe kjo njohuri mund të bëjë diferencën.